Në pritje të sqarimin të kërkuar edhe nga autoriteti konkurrencës mbi marveshjen që rrit shmimet e patentave, autoshkollat mbeten të paqarta mbi kohën se kur do të nisë shtrenjtimi. Për fakt për nivelin e shmimit, do të kam bërë kërkesën, thash, do të na kishin marrë një mendim se cili do të ishte niveli i shmimit, për si thash, se pjesë e shoqërisë që mëson penalizohen nga ky shmim i lartë. Çmimet e reja për marrjen e lejes së drejtimit vlerësohen gati si të kripura edhe nga vetë autoshkollat. Si rregull ne duhet na vijë udhëzimi me shkrim, si rregull, gjithë se këta duan që njerëzit të jenë të qetë me atë që çfarë ndodh. Deri tani nuk kanë ndodhur, kanë ndryshuar procese ligjore, neve ndoshta paguajmë taksat tatime, i shërbejmë shoqërisë. Ndërkohë, vendimi për rritjen e çmimeve të patentave ka nxitur një val regjistrimesh nga kursantë që duan të përfitojnë nga tarifat aktuale. Ka pasur nga ata që kanë nxituar për ta bërë patentën tani? Po, pas mundësitë, po ai kanë marrë lek borxh, kanë ardhur në regjistru. Me iden që të evitojnë atë rritjen e çmimeve. Rritjen e çmimeve. Për të justifikuar kostot e rritura, autoshkollat në vend thonë se do të dyfishojnë kohën e përgatitjes teorike dhe praktike të drejtuesve të rinj të automjeteve.